Ministri i Brendshëm Bledi Çuçi ka prezantuar para Komisionit për çështjet ligjore projekt ligjin për Agjencinë e Mbikëqyrjes së Policisë. Duket se kjo agjenci, e cila transformohet në strukturë civile, do të ketë më shumë kompetenca se shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat e mëparshme. Fusha e përgjegjësisë së saj, tha ministri, përveç organizatës më të madhe të sigurisë, pra policisë, do të shtrihet edhe te Garda e Republikës dhe Zjarfiksja. Drejtuesi i agjencisë do të emërohet nga kryeministri, ndërsa të gjithë rekrutuarit do të kalojnë në sitën e ekzaminimit poligrafik për t'i dhënë institucionit të ri më shumë besueshmëri dhe transparencë në sytë e publikut. Ne gjykojmë që kalimi i personelit në strukturë civile, duke ruajtur kapacitetin njerëzor aktuale, e bën strukturën më të qëndrueshme, më të hapur, më transparente. Ekzaminimi poligrafik do të aplikohet edhe në rekrutimin e punonjësve të agjencisë. Ministri tha se duke u bazuar tek treguesit e SHCB-s, rezulton se ndërshkueshmëria në rangjet e larta të policisë është ekstremisht shumë e ulët pasi ka konflikt interesi. Numri i punonjësve të niveleve menaxheriale të ndërshkuar është ekstremisht i ulët. Deputeti demokrat Keleida Libeaj ka kërkuar që në seancën e radhës, ministri i Brendshëm të shoqërohet edhe nga subjektet që prek ky ligj, siç është drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Gledi Snano dhe titullar të tjerë. Kërkesa e tij u mbështet edhe nga deputeti socialist Xhafaj, i cili kërkoi që seanca tjetër të zhvillohej bashkë me Komisionin e Sigurisë. Do të ishte në nderin, por edhe në dobin e këtij komisioni, po edhe në komisionin tjetër që të ishte prezant. Në projekt ligjin e ri që ndryshon SHCB-a në Agjenci për Mbikëqyrje Policore, kemi rikthim të vëmendjes tek përgjimet, ku më i diskutueshmi është neni 32, i cili prodhoi debate kur u prezantua për herë të parë në Komisionin e Sigurisë në shkurt të këtij viti. Agjencia për Mbikëqyrje Policore do mund të kryejë përgjime ambientale. Pika C e këtij neni, pavarësisht se e ka të papërcaktuar, i jep kompetenca agjencisë të përgjojë edhe ndërmjet celularit.